që nga viti 2017 kur raportohen të dhënat e para nga Shqipëria drejt vendeve offshore dhe anë janë kryer gjithsej transferta personale me vlerë 10.5 milion euro. Shifrat bën të ditur në sistemin e të dhënave të Eurostat. Nga këto 8.2 milion euro janë transferta që janë dërguar drejt Shqipërisë dhe 2.3 milion euro janë dërguar nga Shqipëria drejt vendeve offshore. Niveli më i lartë është shënuar në vitin 2020 me 3.8 milion euro transferta hyrëse dhe 0.5 milion euro transferta dalëse. Në vitin 2021 transferta hyrëse ishë 1.3 milion euro, niveli më i lartë pas vitin 2020, nërsa dërgesa drejtë qëndrave financiare ishin 0,7 milion euro, që është nivelli më i lartë që nga viti 2017, kur raportohen të dhënat vendet të fshorë që vend zakonisht dhonda ose ishu që janë parasa fiskale, ku transferuës e parave nuk identifikohen. ekspertët kanë pohuar për revisën monitor se transakcionet në vendet e ashtu që vetra offshore janë të zakonshme, si të mos për kompanitë e mëdha që fitojnë tendra me vlerë të lartë dhe koncesionet dhe nuk kanë si të justifikojnë shpenzimet nga një ranë dhe du të paguen edhe rrushfet nga anë tjetër, për të justifikua rritje në kosëve dhe pagesat e rrushfetit për dorit të kërkon që vënd importues offshore dhe destinacioni final, Shqipëria. Për shemull, nëse një produkt që blitë realisht me vëndin importues për 1.000 euro njësi, i bëhet dalje me fatur për në një nga vëndet offshore me 1.500 euro njësi. Në këtë mënyrë, kostët e produktit u rritën me 50%, ndërsa transferohen 500 euro në offshore të cilët janë pa taksa dhe përdorën për të parguar korupcionin. Në këtë mënyrë, për mes të rekonsit në offshore rritët vlerë e si për shpenzimet dhe paguat të Eurostat në fakt të vetëm transfertat personalit që bëhen drejt nga vëndet offshore, për rritja e shifrave vitet të fundit të rekon se kjoj mekanizm për përdori gjithë një më shumë. Macedoni e veriut për shimulli ka zero transferzat personale në yre e dalën nga vendet të fshorën, dërsa të përdori në Serbi dhe shumë pak në Maltëzi.